Por puthën tashe disa edicione po thyen rekorde shikueshmërie. Formati këtij emisionit është të bëj bashkëtërin për të krijuar lidhje dashurie jashtë programit. Por deri tani jemi dëshmitar që në këtë emision kishte lidhje vetëm brenda, dërsa jashtë emisionit nuk kishte zgjatur asnjë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Edhe ky edicion po vazhdon të kishë shumë shikueshmëri. Ndër konkurentët më të përfulur të këtij edicioni ishte Vedati. Ai provoi të krijojë një lidhje me Roelen, por nuk arriti ta çojë deri në fund. Dhe mori një vendim që të largohet përfundimisht nga emisioni. Kjo ishte një goditje për fansat, por edhe për konkurentët brenda emisionit. E për këtë Vedati reagoi duke i falendëruar të gjithë, fansat ndjekësit dhe konkurentët brenda të cilët e përkrahën.